për çfarë protestoni sot? Ne sot protestojmë para për takimin e nën kryetarit së listës komunitetit musliman të Shqipërisë me një kriminal lufte, Isaac Herzog, presidenti i Izraelit, i cili është përgjegjës të paktën për vrasjen e 25.000 fëmijëve të vegjël, foshnjave, i cili thonë, shkote Amaleku dhe vrit pa mshirë, fëmijë, foshnja gjiri. Do të bëj një pyetje, ju jeni musliman për musliman, do me thënë, qëfar është ndryshimi mes jush dhe drejtuesve të komunitetit të musliman shqiptar? Do me thënë, ju jeni kundër takimit me presidentin e Izraelit, ndërko ata e kanë takuar. Do me thënë, cilën pjesë të fesë muslimane prezentoni ju në këtë rast? Cilën neve, në qofë se nuk jemi ne, nuk janë këto. Se jemi neve, pa janë këto. Do me thënë, këto cilin përfajsojnë. Në qofë se këto janë kryetar edhe përfajsojnë musliman, ta musliman nuk i përfajsojnë. Atyre le të shkojnë në një gjungël dhe të bohen kryetarë atje. Se këtu ku ka njerëz, ne jemi kundra atyre ideve. Se mendon zotria se kanë takuar presidentin e Izraelit? Nuk konsultohen në asë një lojgjoje dhe nuk në përfajsojnë dhe nuk janë gjithë përfshirës. Unë jam imam. Këti ndo një dyshim se është takuar me presidentin e Izraelit? Qëpa dyshimi ke? Një dyshim, këto kanë pa aftësi e para. Të ma nuk janë ta aftë për drejtu. Sepse po tjeti aftaj për drejtu. E njëmë që është e në drejtimi, dua një dyshim konkret. Çfarë mendon ti që është biseduar dhe folur? Qa dyshimi këtë? Dyshimi tjetër janë që këto përfaqësojnë organizatën terroriste të Fethullah Gülen-it. Edhe si një organizatë e tillë, nuk e kanë primare çështjen e muslimanëve, as nuk ju dhem zemra për vrasjen e fëmijëve dhe të muslimanëve atje.